Shkojmë në këtë moment në Shkodër për të folur për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në mbrëmjen e djeshme dhe ku ka rrezikuar seriozisht jetën e qytetarëve të lagjes rus në qytetin e Shkodrës. Teodor Gjerga është në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të na treguar saktësisht çfarë ka ndodhur mbrëmë. Përshëndetje Teodor. Atëherë na i tregu pak ngjarjen e mbrëmshme. Pikërisht Esmeralda, pas ka vetëm një dohë të apartamentin dhe nga cilën shteta si pas dy pite me natën e djeshme ka qëruar në drejtim të disa trive të cilët të dyshohet se ishin duke qëndruar dhe duke biseduar në pikërisht në vendin ku ndodhen tani në lagjin rus dhe pavarësisht se dyshohet se ai ka thirrur dhe ka kërkuar që ata të mos vazhdojnë më të vërtasin, më pas kanë zënë nga banesa e tij armën e tij tip të çifte xhahu dhe më pas ka qëlluar në drejtim të tyre. Ka mbetur madje edhe disa shenja ende, ndonë të automjeti cili tashmë ka një pjesë të dëmtuar, pjesë e xhahut të shtërësisht të tyre nga plumba, shihet lehtësisht. Ndërsa është dashur ndërhyrja portave të ndërhyrje së shpejt dhe portave shqiponja për të bërë të mundur neutralizimin e këtij të fundit. Në fakt, janë dashur pak të 3 orë pas ndërhyrje së portave të ndërhyrje së shpejt për të biseduar me të, por ai ka refuzuar që të bashkëpunoj me policinë dhe ka kyçur derën duke mos lejuar ata që dhe të futen. Në pas të bërë ndërhyrje atyre, një pjesë ka hyrë nga pjesa e balkonit, si që jenë nga pjesa fasadës pas krave të mi, dërsa pjesa tjetër ka ndërhyrje nga shkallët, ku pas 3 orësh duhet të është bërë mundur dhe arrestimi i tij në flagrancë, ku pas kontrollit të policisë është bërë mundur sekuestrimi në banesë përveç shifës e cila dyshohet ke qëlluar ndaj të rive, por edhe një armë tjetër kalashnikov e cila edhe ajo ishte fishek dhe mund të ishte një rrezik potencial për forcat e policisë të cilat ndërhyjnë në banesë. Aktualisht personi është i arrestuar dhe ndodhet pranë në drejtorisë vendore të policisë të Shkodrës, e theksojmë 83 vjeç dhe në fakt dhe gjithë zonën e rusë, në fakt një e si një person problematik dhe të gjithë banorët e tjerë, konfitë e tjerë mundoheshe, pakën si pas dëshmive të tyre jashkame, mundoheshe që ta shmangnin dhe të mos kishin komunikim të drejt për drejtme të përshka këtë disa herë ka shfaqur shenja agresioni ndaj banorëve fëqinje të ti. Në momentin kur ka ndodhur ngjarja, ai në banesë ka qenë dhe me bashkëshorten e tij dhe ajo e moshuar e cila pasi është madhe dhe ajo në pyetje kur është shqetësuar ka thënë se këto persona po e shqetësonin në pjesën e jashtme të banesës dhe si pasojë e saj ai ka dalë dhe ka shëruar në drejtim të tyre për të pasi ata po shqetësonin se drejtimet paktën si vasë deklaratave të ti. Si që thash pak në pare, Esmeralda, janë paktën 3 orë të cilat policia ka bërë, ka komunikuar me të dhe ka kërkuar që të bërë mundur që ai fundit të dorëzohet, por madje ai ka refuzuar, madje ka kërcënuar dhe me armë. Nuk e kyçur deri në banesën e tij dhe u ka thënë se nëse forcat e policisë do tentonin të hyjnë brenda, ai do të çellonte në drejtim të tyre. Fatmirësisht diçka e tillë nuk ka ndodhur dhe mund të themi që pas të orëve përpjekje forcat e policisë kanë vënë arrestimin e tij dhe fatmirësisht ata kthehen nuk ka pasur dëme në njerëz. Po, kjo është më e rëndësishme. As plagosje Teodore zgjë me përjashtim të dëmeve materiale në makina, të rinjt janë mirë, nuk kanë pasur probleme apo jo? Jo, këtë mjështisht të smaralë të bëhën që vetë me dëmë janë ato materiale të shkëtuara në automjetin tip golf që pamë pak në parlamë në jërë në Zoldenja, dërsa fatë mjështisht nuk ka pasur të lënduar në njërë. Të gëmë atë parësysh edhe orën e vonë, që akullimi ka qenë mështemi minimal në këtë zonë dhe fatë mjështisht nuk ka pasur të lënduar në njërë. Përëm dhe e të dorë.